Si rezultat i mirë organizimit të punës, në kuadrë të operacionit The Same, me datë 4.2.2024, në afërsi të urës së gjoles në territorin e bashkisë Trui, u bë arrestimin flagranci shtetasve. Rigon Malishi, 20 vjeç, Leon Pira, 25 vjeç, Shkëlqim Halabaku, 27 vjeç, të tre banues në Gjilan, Kosovë. Po kështu në kuadrë të këti jetimi, u shpallën në kërkim edhe dy shtetas të tjerë kosovarë. Gjithashtu, gjatë operacionit, u sekuestruan 203 kallepe me lëndë plaset dyshuar tritol me pesh prej 26 kilogramë. Kjo sasi ishte e destinuar për të përdorë nga grupe kriminale të ndryshme në territorin e Republikës Shqipërisë. Në kuadrë të këti procedimi, janë sekuestruar edhe 3 telefonat celular, si dhe një automjet. Më parë, në kuadër të këtij procedimi, janë zhvilluar edhe dy operacione të tjera, janë vënë në pranga dy shtetas dhe janë sekuestruar 4 armë zjarri pistoleta, së bashku me krerat dhe municionet luftarake, të cilat janë trafikuar nga Kosova në drejtim të Shqipërisë. Po me datë 4.2.2024, nga strukturat hetimore të Komisariatit Policisë nr. 2, u finalizua operacioni i koduar Porosia, në kuadër të të cilit u zbardh dhe u dokumentua me prova ligjore. Ngjarja ndodhur me datë 30.1.2024, ku në një zyrë notariale, në rrugën për latë Rexhepi, ka arsyendosur dhe ka shpërtyrë një sasi lëndë eksplozive. Në kuadër të këtij operacioni, u ndaluan shtetasit Real Zefi, 33 vjeç, banues në Shkodër, Corrado Katana, 33 vjeç, banues në Durrës, Eno Flamuraj, 36 vjeç, banues në Korç. Gjithashtu, edhe për këtë procedim, janë shpallur në kërkim dy shtetas të tjerë. Personat e mosipër, në bashkëpunim me njëri tjetrin, me datë 30.1.2024, kanë vendosur një sasi lëndë plase në një zyrë notariale dhe pas ngjarjes, autorët kanë lëvizur me motomjetin e shtetasit Eno Flamuraj, më pas motomjetin e kanë braktisur dhe e kanë hedhur në liçenin e Farkës dhe pas kësaj janë larguar me një automjet tip Audi që i përket shtetasit Corrado Katana. Nga veprimet hetimore të kryera ka rezultuar se këta shtetas janë autor të dyshuar edhe të ngjarjes së ndodhur me datën 5/10/2023 ku në rrugën Prokop Mima në lokalin e një shtetasje është vendosur një sasi lëndë eksplozive. Nga veprimet hetimore të dërtanishme, ka rezultuar se këta shtetas kanë vendosur lëndën eksplozive kundrejt pagesës. Vazhdon puna hetimore dhe gjurmuse për zbulimin dhe dokumentimin e veprimtarisë kriminale dhe të porosisëve. Strukturat hetimore të drejtorisë vendore të policisë Tiranë, në bashkëpunim të ngushtë me përvojën e juridikcionit përgjithshëm Tiranë, vjojnë punën intensive për zbardhjen dhe dokumentimin me prova ligjore të ngjarjeve kriminale të ndodhura më parë. Siguroi qytetarët se strukturat policore të drejtorisë vendore të policisë Tiranë janë të angazhuara maksimalisht për të parandaluar, evidentuar dhe goditur çdo palishmëri për të garantuar rend dhe siguri, për të zbatuar me rigorozitet paketën e sigurisë në shkolla dhe në këtë kuadër i riftoi qytetarët që të mbështesin akom më shumë policin dhe të denoncojnë në numrin papages 112 për çdo rast palishmërie, duke garantuar anonimatin e plot dhe reagimin e shpejt dhe profesional të policisë. Faleminderit. Kjo është deklarata, jemi të hapur për pyetje bashkë me prokurorin dhe me kolegët e tjerë. Siç edhe e thash në deklarat, këto janë dy operacione të ndara, për nga koha dhe për nga rëndësia ne i kemi bashkuar në këtë deklarat për shtyp. Natyrisht që ne i kemi të evidentuara dhe jemi duke hetuar edhe për porositësin e kësaj sasie të konsiderueshme të lëndës eksplozive dhe do t'i ngjelet hetimit që të vazhdoj dhe të eci kjo më përpara. Pra, nuk ka një lidhje mes kësaj lëndë eksplozive dhe eksplozivit që i është vendosë zyrës notariale. Për motivin e noterës, ne e thamë që kjo
nga hetimi deri tamishëm dhe nga analiza e informacioneve rezulton që këta autor që ne kemi ndaluar e kanë kryer këtë vepër kundrejt pagesës. Vazhdon puna hetimore për të dokumentuar dhe për të evidentuar porositësit dhe për t'i vënë ata para drejtësisë.